Aha, ma bërë dhe mua televizija, ke bërë dhe mi kicit. Ashtë televizija parë një ndeshje më para, jo. Sa po erdi Lati? Lati do që mi e kicit jenë tu. Ullur në living. Jo, se duhet t'jeni ullur se do flasim është... Okay. Ullur në. Po mirë se s'ka që se s'është nga i gjë shumë e gjatë, por që do diskutojmë. Banor, Vëllai i Madh ka vendosur t'ju informojnë mbi disa nga ngjarjet që ka ndodhur që prej hyrjes tuaj në shtëpi. Midis lajmeve të vërteta, ka edhe gënjeshtra. Ju duhet të mblidheni në living dhe të diskutoni cilat lajme janë të vërteta dhe cilat gënjeshtër. Në këtë lojë nuk mund të përfshihet Graciano, Liami dhe Jetmiri, si banorët që kanë hyrë më vonë në shtëpi. Ata mund të dëgjojnë, por nuk mund të tregojnë. Tani, un kam një listë informacionesh. Edhe do t'i lexoj një nga një dhe do të vejmë. E vërtet, do më thënë, do vi true or false në këtë rast. Edhe do t'a diskutojmë bashkë edhe përveç ju treve e dini. Tani, informacioni... Po pse se V dhe G? Mirë, okej, V dhe G. Po V dhe G? Zelenski bën një vizitë të rëndësishme në Tiranë. Kjo është... Duhet ta diskutojmë gjithë bashkë, domethënë duhet kemi... Kjo është e vërtetë. Si përmendimin tim dhe... Edhe unë mendoj që është... A ka bërë apo mund të bëjë? Zelenski bën një vizitë të rëndësishme se disë nuk... Pse në Tiranë, ku e ka... Edhe për mund të dhemi që është vërtetë. Është e vërtetë. Është e vërtetë. Edhe unë jam për... Se kur ka qenë atje kështu që mund të jetë... Sa janë për vërtetë ngrini dorë? Për vërtetë. Unë e jo. Unë jam për vërtetë. Sepse është gjendja të cilin ai nuk mundet... Jo, janë sheshuar gjërat për shkollinuar. Po që e vërtetë? Bora Zemani së shpejti me një emision të ri Cherry on Top. Cherry on Top? Po, Bora Zemani së shpejti me një emision të ri Cherry on Top. Kjo është e vërtet? Po, mendoj që mund të abëjo, se jo. Po, edhe unë e besoj. Që nga titulli Cherry on Top... Pritë e një... Po, Cherry zotat? Shqia bitor, Cherry on Top. Pritë e një emision i ri nga Bora, baroj dancing, që që... Po, mund të abëjo, po. Flet për herë të parë i Graceno, dashuria e qiftit Heidi Romeo është falso, o Big Brother në fiton Jul Deda. Êshtë gënjeshtër. Gënjeshtër. Gënjeshtër, mendoj edhe unë. Unë them e vërtet. Edhe unë them e vërtet. Jo, është gënjeshtër. Unë e vërtet. Pse për dashuria? Të dashuria për gënjeshtër. Për gënjeshtër është gjë që parë që fiton se duke jo. Unë them e vërtet. Ajo, gjë e fundit që fiton. Unë si e parë gënjeshtër. Falso, e vërtet. Ushe gënjeshtër, një sekund. Sepse gjatë kohës kur ju keni qenë brenda shtëpis. Ideja është të përqëndroni, mos e bëni menjate personale, se do të ketë. Po si kemi në ato? Nuk ka. Jo, jo. Vjen shumë keq atua, vinat personale, se s'ka i në. Qa vëllë, Graciano, atëta... O dhami do bi debatore, kush është e vërtet në kredorë? Kush me do të është e vërtet në kredorë? Unë e mendoj që... Po, tre veta, gjithë shpia thonë jo. Po, pra, treja janë, po të pjesa tjetër. Kush është gënjeshtër, vëlla? Kush është gënjeshtër? Për gënjeshtër. Për gënjeshtër është më shumë. Gënjeshtër, gë. Fation Kuqari dhe Arta Kabashi në një lidhje të re dashurie. Jo. Jo, është falso. Ku e dirë? Nuk e jo, nuk e qefi se se Arja nuk e pranonte. Oh, suki, suki. Po këtu pra. Po me ndoj se e vërtet. Angradorën kush me ndoj se e vërtet? Pas. E mirë edhe unë. Kush është për gënjeshtër? Të gjithë pjesa të gënjeshtër. Gënjeshtër, okej. Nuk bën. Nuk mendoj. O, ti po them gënjeshtër, por çfarë çon? Do ja ka shumë se jam ashtu. Divorcohet Elia Zaharia nga Prince Leka. E vërtetë. E vërtetë. Pas ngjarjes të dhunshme në oborrin mbretëror. E vërtetë, jo duhet. Po vështë dhunshme, po. Pas ngjarjes të dhunshme në oborrin mbretëror. Ngjarjes së vërtetë. Okej. Gënjeshtër.
Te dhuna, te dhuna është gënjeshtër. Po, pranarit, palidhje. Dhuna. Martohet Albinako. Jo, gënjeshtër. Se jo. Qa zbova kim. Se jo. A, da se me e vërtet. Hajde, da posë që e vërtet. Hajde, e vërtet. U trashe gofshë që gafë. Po, hajde, e vërtet. Trashe Albi. Trashe gofshë. Jo, pa i ka vite me gocën. Ndaj nga jeta, Jorgo Papingji. Na, sa gjuna. Po, për dhe tjetë e vërtet, se nuk bëhet gënjeshtë. Nuk bëhet sa kamë gjë, po e vërtet. O, sa gjuna. Sa gjuna. Po, rame të kërë për shumë nga familje. Ushlive familjes, në që ose është e vërtet. Mund të bëhen kumore me vdekinë. E më në bjena. Pas daljes nga shtëpia e Big Brother, ndajt shifti Sara dhe Bardi. Këtë se din. Se besoj, gënjeshtë. Gënjeshtë. Gënjeshtër, them edhe unë. Edhe unë them gënjeshtër, kanë qenë shumë reale. Gënjeshtër, po. Gënjeshtër. Sara Hoxha dhe Ledion Liço në pritje të ëmbël. Bravo! Katër! Bravo! Çdo, e vërtet, e vërtet, e vërtet, e vërtet, e vërtet. E vërtet. E vërtet. Çdo, çdo. E vërtet. E vërtet. Auguri. Ej, edhe po si e vërtet, Ledioni filloi sot. E vërtet, bra. Pa çdo big na një fmik do. Ligji i ri, Trastia do të dënohet me burg. Po, e vërtet. E vërtet. E vërtet. E vërtet. E vërtet. E vërtet. Po, jo, greni do. Po, ik më se të një budalli gënjë. Po, e vërtet. Jo, jo, do të bëj çiko, do ta bëj serioze. Ama vetë të shesim çiko serioze. Po intriga, çfarë do? Kemi ligje për intrigën? Për Flet ish bashkëshorti, Ilnisa nuk martohet për herë të parë. Charme? Flet ish bashkëshorti. Dy pika. Ilnisa nuk martohet për herë të parë. Gënjeshtër. Po jo, priti sekond. Dale ta. Ai martohet për herë të parë. Po jemi hera dytë pra. Nuk martohet për herë të parë, është hera dytë. Po ish bashkëshorti. Po pse mos flas? Nuk bëhet në gënjeshtër. Kush është për e vërtetë? E vërtet pra, sepse nëse ish bashkëshorti ti je nuk martohet ti. Ti martu për gjoja për herë dytë. Po, për herë të dytë, okay. S'ka thënë gjë të mëmë. E vërtet, s'ka thënë gjë. Okej, ai është ai gjë më e vërtetë e lëmë. Se nga do e dinin ata që të bëjnë këtë komendi. Partia Socialiste dhe rithemelimi i Partisë Demokratike bëjnë marrveshje. Jo, s'ka shansë gjë. Vetëm aty s'ke marrveshje. Gë, gë, gë. Gabim. Arrestohet krye bashkiaku i Partisë Socialiste në Imar Jorgo Goro. E vërtet. Do dol krye bashkiaku principe i krye bashkiaku i Partisë Socialiste në Imar. Apo edhe mundet. Ai që është ja ti them unë, ai që është i zgjedhur është në burg. Po. Ky tjetri është. Po kush e di se ndjen? Do të lënë derisa të vi tjetri, bash me mbrum duket. Ky. Po pse do ta kenë arrestuar këtë? Nuk arreston qeveria vetë. Jo, unë besoj po e vërtet. Unë them e vërtet. Gënjeshtër se. Unë them e vërtet. Shkruaj gënjeshtër se nuk kemi gënjeshtër. Gënjeshtër, si mendoni të gjithë? Gënjeshtër thonë po e tha Juli gënjeshtër. Ose për shemb. Ja dha. Jo, sekond, sekond. Se mund të thotë. Reagon emrat, përdorën emrat e fundit. Pripe, pripe. Është vërtet. Edhe unë them se vërtet. Mos kthej përgjigje, kështu që mos e ngacmos. Unë them vërtet. E vërtetë për mua. Ta ngrëndorë. Edhe mund të jetë e vërtetë kjo bat sepse kur përmendin emra është problem pak. Po, është vërtet, është vërtet. E vërtetë. Jo, jo, duke menduar edhe ngjarjet që mund të ndodhur jashtë. Kështu që arrestohet krye bashkiaku i Partisë Socialiste Rimar Jorgo Goro, e vërtetë. Po, është vërtet, po. Mone të shi shakarë të një orë. Nuk pa do të të është e vërtetë. Reagon ish partnerja e Meritonit. Meritoni akoma më do. Gënjeshtër. Oh, gënjeshtër. Jo, e di kush partneri jonë. Duhet të shiko, si e ka tipi? Është tip që ekspozohet se ndoshta është gënjeshtër. Unë them është gënjeshtër. Është shumë. Është gënjeshtër thënë. Privat, ë? Jo, do mendoj gënjeshtër se teksa është gënjeshtër. S'është tip. Është privat, gënjeshtër. Hajt gënjeshtër. A çmë gënjeshtër do ta koma më do. Dhëndri Donald Trump investon 1 miliard euro në Sazan. E vërtet. E vërtet. Ashtu ta më. E vërtet, e vërtet, e vërtet. Për ditë, për ditë. 1 miliard. Ta që shajshin Donald Trump. Për ditë, diçka. 1 miliard. Kush e shajshin? Ky është dhëndër. Ja më se si që kanë shumë. Ka nevojë për ky po që është një dhëndër. Ama e vërtet, o, e vërtet, e vërtet. Do bëj. Muave u nata mi dha minuna. Kur pyeset për Big Brother Albania, Alfonso Signorini ironizon Heidi Baçin, a nuk ishte në Frankfurt? Çfarë? Nuk e di. Nuk e di sa i tip ironik është. Përgjigjuaj. Si nuk ishte në Frankfurt?
A nuk ishte në Frankfurt? Kur pyetet për Big Brother Albania, Alfonso Signorini ironizon Heidi Bacin. A nuk ishte në Frankfurt? Alfonso? Beso, jo, se me ndoj që ka po kështë. Heidi, kemi si Alfonso ti? Po, po... Profesionale, non... Qa Frankfurt, pëse në Frankfurt? Deri të reagimi? Jo, me ndoj është që gënjeshtër. Reagim publik, s'ma merë me Alfonso. Jo, ta bëj, është gënjeshtër. Gënjeshtër. Shiko, a i dhe është lodron, no? Po prandaj për mua me dhe pun. Lewis Hamilton le Mercedesin për Ferrari. Jo, për gënjeshtër, gënjeshtër. Spartak Gjela, këtë Big Brother e fiton Rike Roqi. Spartak Gjela! Donald Vesha ironizon Ledion Liçon. Po të mos ishte vlla im, ju nuk do të kishit as Prime. Rafet Graciano, Heidi do të më tregonte një sekret për lojën e saj me Romeon. E vërtet? S'doj tregoj ai lojën fakt. Do të thënë kjo është nëse e ke thënë ti. Po pra, ka thënë. Atëherë e vërtet them ose ti kthu. Po. Edhe unë e vërtet. Them e vërtet. Edhe unë them e vërtet. Ai ka thënë. Ta bëjnë vërtet. Do bëj çik loja mos. Si Graciano çfarë vërtet. Po kështu. Hapet pasticeria në Tiran Half by Eriola Doçi. E vërtet. Sështë, e vërtet. Half by Eriola Doçi. Ku e diti, fans, spegatato? Së mund të përdori e Europi si të nëzim që tua, e një personal. Gënjeshtë të normal? Gënjeshtë. Gënjeshtë të rozot në falj. Qa është Jehona? Jehon, kur zëri shkon kështu. Jehon në mediat britanike për konkurenten Francesca Murati. Çfarë do të thotë? Jehon. Jehon diçka. Zëri. Është në mediat. Është vërtet. Ë? Është vërtet. Ne zëmi është gënjeshtër. Gënjeshtër. Po në mediat britanike. Kush është për gënjeshtër ta shëndor? Ka qenë edhe para se të hyjë, kështu që Francesca po. Është vërtet. Po dhe mund të jetë e vërtetë. Mund të kenë shkruar për janat me cilat ka bërë. Në portale britanike para se të hyjë, po shumë. Shiko, është në portalani dhe nëse shkon të tjetër, dhe portalet mediat britanike kam dalë shumë edhe pare se të hyja. Shtu që është vërtet. Bëja vërtet. Britanike ke dhe online. O shë online ka? Jo. Edhe sa ka, ka shumë? Ajtë në kujtë që ka pletën këshu, sarë shumë eshti, shfar mund të këtë dalë? Reagon Anajt Kaloti, jetë mirë nuk na duhet më për live. Kemi shikuesh më rin top. Ja. Me vërtet. Falso. Falso. Anajti nuk i ka shokët po. Ma besoj që është falso. E vërtet. Do të thashë për ditën e Anajtit që ka zgjuar më jetë mirë. E ka dinamik më të mirë. E vërtet. Kush më thon se është vërtet? E vërtet. Po ti tash po e thos. Vetëm Romeo po të vërtet. E vërtet. Është falso. Është vërtet. Pas flirteve me Eriolën, reagon e dashura e Liamit nga Gjermania. Për bismillah, zot, që flirti. Ti mund tjetë e vërtet. Dhe mund tjetë. Po zimre, po që flirti. Ti ke bo flirt me Elisën, dole në klip, jo me mu. Do me thënë që dole në klip në diesë që është preja flirt, po në klipi doli me ty, jo me Eriolën. Se bitë. E Liam. Si është, domethënë. Po rreptuaj ti ose si thua lejohet pra ta, nuk lejohesh. Ah, po harrova. Po, është, po, është vërtet. E gënjeshtër, po gënjeshtër. Gënjeshtër. Me ajo të shihme, pa s'ka bërë të gjoj. Zbulohet kënga banorët ka takuar Jul Deda para se të futej në shtëpi. Po vërtet. Zbulohet kënga banorët ka takuar Jul Deda para se të futej në shtëpi. Ka takuar njëri nga banorët. E ke bë, kështu që vërtet. Po prit, a është zbulu? Po zbulohet. Zbulohet.
Kënga Dima është zbuluesi, thot emër. Zbuluar pra zbuluar. Se thot këtu për Lojë. Është vërtet, okay. Këngë ta uan. Është. Dua Lipa reagon. Dit para. Dit para. Kjo është shumë e bukur. Dua Lipa reagon, të dua edhe unë ty suksese Romeo. Jo. Jo, vetë vërtet e lutem, po. Divorce. Dua, dua. Dua, po, unë dhe vërtet. 100%. Po s'është e vërtet, është dua, po lere më shketë, jo bëni të vërtet, bëni për mua. Dua, po është e vërtet, be, po. Ta bëjmë po, ta bëjmë po. I love you back. A dhe ti dua më shumë. Gajqka? Nuk më tha në zgjo, unë thjesht do bëj këtë, pas e me ndoj që do në e thonë. Do në e thonë, do në e thonë. Qa ta vej, qa ta vej. O po, o po, bëja qevi burit, bëja qevi burit. Po, po, vje po, vje po. Po, e vërtet, bravo, pandes. Zbulohen emrat e tre banorëve të ri që futen të martën në Big Brother VIP. E gabuar. Tre banorë. Tre banorë të ri që futen, jenin Tereziu apo Gabim, Gabim. Gabim, Gabim. Po, Syen rekordet e shikueshmërisë imitimi banorëve të Big Brother në Portokalli. Po, po, kjo është e vërtetë. Po, po, po. Kjo duhet të jetë. Po, po, duhet të jetë. Po, e thar. Syen rekord shikueshmërisë imitimi banorëve në Portokalli. Po, e vërtet. Nuk kur të dal nga Big Brother nuk do futen fare në rrjetet sociale të shoh për vetëtime, do futa vetëm të shoh Portokallin kur na kanë imituar ne. Se për internet. Klas debati mes vllajt të Jul Dedës dhe vllajt të Elnisa Agolli, ajo e përdor meritonin si marionet. Kush e thot këtë? Vllai jo? Mendoj se është e vërtetë, sepse vllai i Nisës ka dalë kur kemi pas ato ditën e lajmëve, ka dalë disa herë duke bukur i marrun, faleminderit shumë. Në lajmë përgjigjet se kush